nuk e besoj. Pastaj, shpun ke ti? Ti përdor brekët tua. Dakor, dakor, po nuk mund t'i them dot që ti ke, e kupton? Se ja për shembull e bezdisin gjërat e mia. Saksofoni, cigaret, alkooli, ku diu. Ti e di mirë si shkojnë këto gjëra, apo jo? Do me thënë e ke vendosur? Po, po, e kam vendosur. Po ndoshta kthehesh? Jo. Unë gjithsesi këtu nuk kthehem. Ndoshta e mendon edhe një herë dhe kthehesh. Unë mund të them arrës se ti u ktheve, nuk gjete shtëpi. Është herë të jetojmë bashkë. Fitojmë më tepër kohë, kupton? Je shumë e vanë, di? Pse? Po pse? Pse nuk do ti që Ana të vit jetoj këtu me ty? Unë dua të jetoj me Anën, kupton? Po jo në të njëjtën shtëpi. Se ke provuar kur se çfarë do të thotë që t'jetosh me... E që lidhje ka kjo? Ka lidhje, sepse pastaj është gjithmonë njëri që ikën. Pse du t'a mendosh pikërisht tani këtë? Pastaj kush tha ty që Ana do iki nga shtëpia? Kur isha i vogël, 12 vjeç kur ika nga shtëpia, nënës time ju deshti hidhej babait përsipër për ta ndaluar të mqëllonte me shishën e vajit. Shishën e vajit? Po. Ta kam thënë që ne nuk mund të mbanim dot alkool në shtëpi. Jo, s'ma gëta. Nuk mund të mbanim dot. Kështu që e vetme shishe që i mat mund të mbante në dorë ishte një shishe vaj. Më gjëmonte nga mbrapa duke u lëritur dhe duke më thënë se më mirë të më vriste se sa të më lejonte që tike. Sigurisht unë nuk e lasha si momentet më kapte. Ai shkreti vraponte, po. Po të vraponte edhe pak kishte rrezik të mbetej në vend. Kështu që diç bëri? Ma hodhi. Shishe në vaj. Po. Të zuri? Jo, nuk të zuri, po... Se tu është vaj i ra pranë me... Do më të shisha ra pranë me edhe vaj u për hap. Edhe në çantë që unë kësha lënë për tokë. Mu bënd të gjitha robat me vaj, kupton? Një muaj u vërdalosën e për qytet dhe dukesha sikur bëja sallam. Gjithë shka ishte bërë me vaj. Pantalona, brekët, këmisha, gjithë, gjithë. S'kisha aparat i laja. Se tu... Se të kujtua pikërisht tani kjo histori? Nga që më the që po ikën pra. Kjo histori më erdhi në mendje. Gjithmonë kjo histori më vjen në mendje kur ikën dikush. Po është e çuditshme. Asnjëherë s'më vjen në mendje kur ikë unë. Po. Çën ka e çuditshme. Shtëpinë të përballë. Po thuaj se kanë mbaruar, por dhe pak fare. Po isha një ditë më anë këtu dhe rastësisht e pyeta, i thash sa duhet për të mbaruar një shtëpi? E di si më tha? Një vit. Do shkonit mirë bashkë këto dy. Duhet hapni një film ndërtimi. Është që dishme, këto kote fundit, nësa vjen edhe flet akoma edhe më shpesh vetëm dhe vetëm për anë. E ke përmëre? Nuk e ke dëgjuar, nuk e kënduar. Është fantastike. Po ta dëgjoja, atëherë do ta kuptoja. Po, është e vërtet. Nuk më intereson gjë tjetër për vetë saj. Po, por, nuk do që Ana të vitjetoj këtu me ty. Si ka mundësi që nuk e kupton? Unë dua t'jetoj me Anën. Po dua që ajo të rikthehet, kupton? Jo të përsëritet. Fal. E kam menduar këtë histori. Një gjë që rikthehet është si e re, është një gjë që përsëritet është e njëjta gjë. Është e qartë. Janë të gjitha justifikime. Ç'do thotë Ana? Që unë nuk i kam ide të qarta. Unë nuk i duroj dot ata që i kanë ide të qarta. Nuk i duroj dot fare, kupton? Kam dënë edhe ca gjëra tjera për të marrë, do viti marrë një ditë tjetër. Gjitha, aparatin, fotot, magnetofonin, kasetat. Ishtë ardhur fatura e telefonit. Mos u shqetëso. do ta paguajmë. Makinën e shkrimit po ta fal. Kam bler kompjuter të ri, e di? Ah, se përpakarova. Do të lë numrin tim të ri të telefonit. Edhe mos e humba. Nuk do ta humba. Do sa do duhet ta shkruash të 2-3 herë. Nuk do ta humbas. Dakor, dakor. Mbaj më mëdër. Edhe të lutem këtë numër t'ja u japësh të gjithë atyre që do të telefonojnë dhe do të më kërkojnë mua, dakor? Dakor. T'ja u japësh të gjithë atyre që do të kërkojnë. Dakor. Çfarë gjetën? Unë nuk kam asgjë. Më duk kot motor. Ta thash pra, e kam bezikur shumë njerëz që i ikin. Bëj si duash. Po bëj një shëtitje dhe të gjohën e pastaj. Nje. Qelsa dhe shpis po t'i letë e këzoja pallatë. Po mbaj, duhet të kthesh, apo jo? Nuk e di se kur. Ktheu kur të duash. Çfarë ka? Abra do të më thuash ti morën telefon. Po, u të morë. Çfarë halli ka? Hall? Nuk e di. Nuk e di? Nuk e di saktësisht. Saktësisht. Nuk e di përse ju morën telefon. Masolle birë. Jo, harrova. Të kërkova të më sillni një birë. Ta që harrova. E di sa është ora, për? Sa është ora? Nuk e di sa është ora, po shumë vonë. E di që është vonë, po ora sa është? Nuk e di pra, nuk kur di sa orën kur dola nga shtëpia. Po flije? Natyrisht po flije. Po flije? Po bëje dashuri? Morën telefon në orën 3 të natës edhe unë erdha këtu me vrap vetëm që të më pyesësh nëse po bëja dashuri. Jo. Puna është se kam shumete, më duhet një birë. Vjen keq, nuk ka son. Dakor, s'ka birë. Bëjë dashuri. E, shiko.